Përshëndetje nga kanali Mëso TIK, ky është mësimi 27 për nivelin fillestar. Dhe do shohim ca gjëra të thjeshta, të cilat i kemi parë në mësimet e kaluara. Në mësimet e kaluara kemi parë që të bëjmë zoom, pra dokumentin tonë të zmadhojmë, kemi mësuar duke zvarritur mausin këtu ose duke zvogëluar. Pra këtu të bara poshtë thot minus plus 100% e me radhë mund të klikojmë dikun këtu dhe shohim përqindje të ndryshme. Shkojmë te mesi është 100%. Por një mënyrë tjetër për të parë dokumentin tonë të zmadhuar është të klikojmë te kjo lupa view zoom dhe klikojmë direkt 200%, ok, dhe ja se na zmadhu materiali jonë. Klikojmë përsëri zoom, klikojmë 75%, ok, u zvoglu. Klikojmë zoom, bëjmë 100%. Dhe dokumenti jonë ka pamjen normale. Tu klikojmë zoom selection, zoom, dhe nëse pa dashur mund shtypim për shembull 25%. Dhe shkojmë direkt te zoom 100% dhe direkt dokumenti merr pamjen fillestare. Një diçka tjetër thjesht që do mësojmë është freeze panes. Freeze panes është nëse ne klikojmë këtu te rrjeshti poshtë kokës tabelës, e selektojmë këtë rrjesht, do shkojmë tek freeze panes dhe selektojmë këtë parën keep rows and columns visible while the rest of the worksheet scrolls. Pra, që do të thotë, mbaje kokën e tabelës të dukshme gjatë lëvizjes së materialit ose lëvizjes së mausit poshtë lart. Tani, nëse e selektoj, mund ka krijuar një V këtu që është poshtë kokës. Unë klikova tek rrjeshti 3, klikova tek freeze panes dhe klikova tek këtu. Dhe me krijoi këtë format. Nëse unë e lëviz mausin tani, koka tabelës time do ngelet pa lëvizshme, thjesht do lëvizi materiali poshtë, do humbas, do zvarris dhe do shfaqet përsëri. Kjo është për të parë të gjithë të dhënat e kokës tabelës dhe për të parë se secila nga të dhënat e rrjeshtit i përket të dhëna këtu te koka e tabelës. Për shembull, nëse unë e heq, shkoj tek freeze panes dhe do t'i bëj unfreeze dhe do eliminohet. Nëse unë e lëviz mausin, kjo mu do më zhduket edhe koka tabelës, do më zhduket edhe tabela komplet. Pra, nëse në këtë pozicion që janë tani, unë nuk e di se kush është çmimi dhe cili është sasia këtu për momentin. Pra, dhe kjo do na ndihmojë që ne t'i shohim të dhënat në çdo moment. Pra, shkojmë tek një rresht më poshtë se sa koka që duam t'i bëjmë freeze, ta fiksojmë pak fjalë. Pra, shkojmë freeze panes, klikojmë dhe në këtë moment unë shoh se çmimi është këtu, sasia është kjo, njësia është kjo. Përshkrimi i produktit këtu, vlera pa TVSH është kjo. Pra, më ndihmon jashtëzakonisht shumë. Kemi edhe tek këtu freeze top row, mund të fiksosh rrjeshtin e parë në kokë. Freeze first column, mund të fiksosh rrjeshtin këtu të kësaj këtu, nëse e klikoj direkt më krijohet kjo vija këtu, që do të thotë se më ka fiksuar këtë rreshtin këtu. Dhe nëse unë e lëviz mausin, pra më ka fiksuar rreshtin këtu. Dhe për t'i bërë unfreeze,
klikoj përsëri dhe I bëj unfreeze. Kaq për sot, mirupafshim në mësimin e ardhshëm.